Gjykata e Tiranës vendosi detyrim paraqitje për ish-deputetin Klevis Balliu dhe tre protestuesit e tjerë, Elton Skënderi, Said Hajderasi dhe Lulzi Maqinaj. Gjykata pasi u tërhoq për vendim në kthim vendosi. Vlefsimi si të ligjshëm, të arrestit flagrancë ndaj personit nën hetim Klevis Fari Balliu, caktimin si mas sigurimi me karakter shtrëngues atë të detyrimit për të paraqitur policinë gjyqësore parashikuar nga neni 234 i kodit procedurës penale ndaj këtij shtetasi i dyshuar për veprat penale parashikuar nga nene 236 paragrafi 2, 262 paragrafi pari kodit penal, urdhërohet lirimi tij me njëhershëm nëse nuk mbahet si i arrestuar, ndaluar apo i dënuar për ndonjë vepër tjetër penale. Ish deputeti demokrat Balliu si gjatë arrestimit dhe në kafazën e gjykatës ka dalë me dy gishta duke përshëndetur simpatizantët dhe ish kolegët e tij në sallë. Për Balliun, prokuroria kërkoi arrest me burg me akuzën e goditjes së një punojësi policie gjatë shoqërimit të tij në furgon 2 ditë më parë dhe kundërshtim të policisë dhe tubim të palishëm. Ndërsa Balliu i pranishën më sallë, mohoi akuzat, duke deklaruar jo vetëm se nuk ka dhënuar asnjë efektiv, por ka hipur vetë në furgon. Policia sa gjithçka ka ndodhur aty, unë mund ta hedh vetë xhaketën dhe këmishën dhe t'ju tregoj kramën e nxirë, i cili më ka ardhur jo vetëm si pasojë e përplasjes me policinë, po edhe me përplasjen e banorëve për të mbrojtur policinë. Ja filmime të mia që jam në vjetë të parë të çdo proteste, unë mbroj policinë e shtetit. Unë jam një djalë i rritur në rezidencat e shtetit. I shoqëruar gjithmonë i mbrojtur gjithmonë nga policë. Dhe ku është mua që i pas kam bëdidur në policinë e shtetit, dhe i pas kam thyrë kravë në policinë e shtetit, ku thyrë kravë njerit, nuk nëzijet kravë, po duhet nëzijet kravë ati. Dhe akoma nuk kemi pare i grafitën të në policave. Kontrolloni kamrat e rajonit nr. 6. Unë kam dalë nga fundoni, unë kam dalë i shoqëruar nga policën, sepse nuk shikoja, sepse policia më hodhi gazin, ndenjur për 4 ore gjysë, pa asë një lojë mjeku, sepse nuk pranonin. Për të siguruar rend dhe qetësi, përpara gjykatës u vendos një kordon sigurie me policë ndërsa nuk u shënua asnjë incident. Në përfundim të seancës, ish-deputeti Edmond Spau e ka quajtur një proces të montuar politikisht nga kryeministri Rama. Që Edi Rama është urdhërusi për t'i burgosur Klevis Balliun dhe qytetarët e tjerë tunazës së re. Me synimin që të friksoj qytetarët që të mos i bashkohen rrugës dhe protestave që kemi filluar për të rrëzuar atë. Edi Rama duhet ketë parasysh një gjë. Nuk ka manovër që e shpëton. Fundi i tij është i vendosur. Do të përfundoj në koshin e historisë, sepse po sillet si diktator me popullin shqiptar. Ta harroj që do zhvilloj zgjedhje më 30 qershor. Nuk ka zgjedhje, ka vetëm largim të Ramës dhe do të na ketë çdo ditë në betejë. Ish deputeti demokrat u arrestua 2 ditë më parë ndërsa si prova për dhunën e policisë. Prokuroria kishte paraqitur si prova filmimet e kamerave të trupit të dy efektiveve, të cilët ishin për të neutralizuar tensionet. Por këto prova u rrëzuan nga gjykata me argumentimin se ato nuk ishin bërë me urdhër gjykate apo prokurori, por janë kamera trupit të policisë dhe që nuk provojnë plotësisht akuzën. Në këtë tubim pati konfrontim fizik, ku 4 policë mbetën plagosur si dhe u lënduan 3 banorë. Pas lënjes së ambienteve të qelizës, ish-deputeti Klevis Balliu është bashkuar protestuesve të Unazës së Re duke i falendëruar ata për mbështetjen që i kanë bërë gjatë këtyre 2 ditëve. Edi Rama dhe pinjollët e tij janë në ditët e tyre të fundit dhe është pikërisht kjo arsyeja pse tani janë më të dhunshëm me qytetarët e lirë të këtij vendi. Por ta jenë mos e të garantuar se nuk ka burg që na ndal dhe t'jeni mos e të sigurt që bashkimi jon kombëtar i cili do të kulmoj në datën 11 maj, si asnjëherë tjetër, do të jetë një lum i pandalshëm, një uragan i pandalshëm, që do të diskreditoj rilindjen e korruptuar të Edi Ramës dhe vetë Edi Ramën.